qëndrimi zyrtar i Ramës ditën që plasi skandali i kompanisë 5D, që është vjedhja më spektakolare që kemi pa në jerë, ishte që mbështes me pik dhe me presje qëndrimin e Erjon Velijajt. Pra që fajn dhe kanë killerat mediatik të banaqeve, që fajn e ka Sali Berisha, që jedhin balt mi punën e ndershme që bëjnë ta dy, e tjere tjere. Pra mbështetja Ramës, në momentin që duaj, e dha mesajin për spakun të qartë. To pastaj, që bërë Rama është cirk. E meremin e oqin nga foto, e vurin foto. I tha lu shkallët, i dha dorën. Ja dha dorën tot, ja dha dorën grot, këto janë trillet që bën çdo diktator. Çështja e Velijajt duhet pa raport me Spakun dhe me Ramën, siç thanë Eritani. Çështja është ajo që ngritja lindi fillim, që Spaku deri tani ka treguar që nuk do të godasë sistemin. Nuk do të godasë sistemin. Në asnjë rast Spaku nuk i ka hyrë hetimet dhe procedurës që pse ka ndodhur ky skandal. Se Spaku për të punë është prokuroria. Është me nivelit të... Si erdhëm ne që Bashkinë e Tiranës e morën dorë një band me 8 veta që lekët e qytetarëve i merrin për vete. Si erdhëm deri këtu? Si erdhëm ne që një projekt 430 milion euro, sa çdo shkon në inceneratorët deri në fund koncesionit e tjerë e tjerë, ti marrin disa biznesmen anonim. Pse? Si ndodhi? Kush e bëri këtë gjë? Spaku deri tash ka bërë hetim pasuror. Ka vërtetu një rog të babaj të Alqi Blakos, sa fatura djaliterit, shpita me në vetaj. Dhe të shpëndarë ndarë në tre pjesë. Pra, ne nuk kemi dëgjuar deri më sot, pyetën që na shqetëson gjithë, orë, si u arrit ke vendimarja për inceneratorët? Si u themelua kjo 5D-ja? Një pyetje mund të bënte Spaku, njërës nga ato vajzat e bashkisë. Moj zonjë, ti i ke dhenë kodin dhe passwordin një privati që të hyjë të hy brënda komisionit të nderimit, morë hynë ti, merë kodin, futesh brënda dhe cakton kriteret, eliminon tjere dhe merë vetë. Kjo është grushteti. Privatizimi vendimarës qëtërore të këtë grushteti, baroj. Funksionin e vendimarës nga je privatit. Pra është privatizimi shtetit. E mori privatit atë, kjo nuk kam më. Dhe më thëmë, një shtet në këtë moment bie, jo një bashki. Këtu bie një shtet. Dhe Spaku, mu nuk më intereson që kjo ka bërë një gabim dhe ti shofi sa divan apo televizor kanë shpi. Po duhet marrë, pse ja ka dhenë, si ja ka dhenë, kush ja ka thënë, t'ja japi këtë gjë. Pra, po të dojë Spaku, shkon ke burimi. Por Spaku, si shtash, në asë një nga këto raset nuk është marrë me procedurën. Arben Ametaj, një nga akuzat që kishe Spaku, ishte sepse pse ke pranuar, fillimisht e ke kundërshtuar, dhe më pas t'je ke pranuar propozimin e Erjon Velis. Pra, a i dënohet dhe gjykohet, pse ka pranuar një kërkes që i ka bërë bashkia, Erjon Velije. Erjon Velijajt nuk përmëndet fare kjo gjë, dherë tani. Tani u morën pytje, në bas 4 vjetësh. U morën pytje, se nuk ka ndodhë një gjë e madhë. Pra, unë shofë që dherë tani Spaku këtë sistemin... Këtë sistemin... Mund të bëj vetëm një ndryshyrje me leje. Së gjithmonë, më bëjnë gjithmonë ti. Jo, ta bëj me leje pra. Unë së tadash leje. Letjet për debat. Lash. Jo, së është për debat. Do të mjapi një sjarim të që do zjasë shumë. Jo, nuk është për sjarim. Atëherë, ja, vetëm vërë kronometrin sa do zjasë. Roli, 30 sekonda, roli Erjon Velijajt përmëndet që në dosjen Arben Ahmetajt, kur i dërguar ku vëndit, ku thuhet që me studimin i FCS, Erjon Velijajt... Kur është bërë dosja Arben Ahmetajt? Mos gabojmë një vite gjysë më përpara, kam përshtypen plus të këthejnë. Po, se ore, të lutëm, unë thash kur përmëndet roli Erjon Velijajt. Unë po të them që përmëndet roli Erjon Velijajt, të po them dhe unë, dhe Erjon Velijajt nuk thirret. Arben Ahmetaj se ngrit akuzë që pse ke pranuar i gjëtit, madje dhe Shkëlqim Cani u thirë për këtë punë. Ta shti, që mos shpëndajemi, që është ja, thelbi për mua është që Spaku nuk do të apreki këtë sistem që gjeneron korupcion, që gjeneron vjedhje votash, e këshu me radhë. Pse? Të gjithë jetojmë të në edhim si e pen lejet e ndërtimit, si shpëndajnë parat në të zezë për media dhe gazetarët saktuar, janë në përgjime. Pjesë ndërmuse të ujë. Janë në përgjime, mo janë për telefonata. Janë të gjitha. Të gjitha mo janë. Bolë telefonat që kanë marë dërta një ata, ka komunikime, si ndajshin lekte i senatorve në për media. Ka që ti, ka që ti këtona duhet për fushat, këti jepi qik më shumë.
se po na ndihmon më tepër. Si shpëndajnë pasuri publike me 1 euro? A i di spaku, si shpëndajnë pasuria publike me 1 euro? Yli, prap nuk e ka të sakt. Do t'i ndërhy, sepse lista për cilën po fletë Shkullaku është gjetur në kompjuterin e Klodian Zotos, është në spak. Po s'ka nësini, në një aparat është gjetur. Në një aparat, pra, po... Se të mendon që unë po them që është gjetur, unë po them që është gjetur, dhe spaku i di. Në një aparat është gjetur. Që ka ditur dhe për i celeratorë, si është marrë vendimarja, i ditë gjitha se janë komunikimet, por spaku nuk i hynë kësa gjithë, dhe të dënoj se s'ke deklaruar shpinë e grave. Ti ke dy gra, ke dy shpia, si ke deklaruar, i ke bërë me emër tyllit, janë me emërin tënë, dënohesh për të punë. Jo, më zotëri, mos më intereson dënimi njeriut për statistikë. Mu më intereson të kuptojmë si erdhëm ne deri këtu. Si erdhëm deri këtu, si u shpallë emergjenca, si u morë VKM-ja, si u dha bonus, si u bë oferta pakërkuar. E njëta gjesh me Bashkinë e Tiranës. Nuk ka nevoj që ne të bëjmë gjitho hamëndësime, do shkoj, do shkoj, është shumë e qartë. Erion Velia është pjesë e sistemit. Erion Velia qeverisë 1 milion njerëz. 1 milion njerëz. Okej, okay? Ja 600.000, 700.000, ka rama. Se, më shumë se 22 në Shqipërisë. Është kryeministër, më. A i ka sistemin kryesor që gjeneron para dhe vota. Ka sistemin kryesor. Ti shife, bëj një kronik kundër Erion Velis dhe bëj një kundër Edi Ramës. Ajo e Edi Ramës shfaqet në 5, Erion Velis në 0. Nga 200 media që kemi. Pra, gjithë të kontrolë, gjithë të fuqi politike, tjere tjere, që ka Erion Velia e bën automatikisht pjesë të sistemit. Pra është kupola e organizatës rilindjes. Erion Velia nuk është ingranazh, është kupol. Dhe Edi Rama, po godit Erion Velin, ka godit modelin e vetë, ka godit sistemin e vetë, bje. Dhe i pra të punë, e mba, në është i vestim politik, nuk është thjeshtë që ja i mbledh vota ose së mbledh vota. Se për rilindje nuk ka më rëndësi nëse ti kapësh me presh në dorë dhe kjo do t'uli votat. Sa raset dim në bashkish që janë kapë me presh dhe me brek në dorë dhe prapë kanë fituar. Më kupton? Nuk ka vlerë kjo, se logaritë e votave bëhen tjetër vënd. Nuk bëhen për shkak perceptimit, imazhit, publiku, ndjeshmërisë, etj. Etj. I mbyllin në mënyrë tjetër. Por, pra, nuk ka rëndësi për vota. Ka rëndësi për të mbajtë në këmbë një sistem i cili se këto parat që i merrte Bukpjeksi i PSD-s, që ishte pronare i shkretit, do para që i merrnin drejtorët e bashkisë, këto nuk i çonin në shtëpi ata. Ato reinvestohen. Reinvestohen, shtohen zonat e influencës, bëhen hotele, bëhen investime strategjike, vinë më shumë të ardhura, hidhen më shumë zgjedhje, blien njerëz, blien media dhe kështu funksionon sistemi. Dhe prandaj them unë që spaku nuk ka këllqje. Spaku mbani mend do kthehet në instat. Zyrë statistikash, do thonë fund ka zyrtar, shu ka drejtor, ka shkuaj bashkia. Po, problemi themelor, zotrit Spakut. Kush e gjeneron korrupsionin në këtë vend dhe vjedhjen e votave? Do e zbuloni dot? Jo. Ç'sa duhet pas? Por tani një pyetje kam Shkullak. A duhet të jetoj Spaku, Berishën, Metën? Pse edhe që... babain e Berishës. Se ju po thoni edhe babain e Ilir Metës. Nuk ka ndodhur 21 janar, po thoni sikur këtu në Shqipëri nuk ka ndodhur gërdec. Po thoni pra, po lihet nuk kuptohet. Tani dëgjove këtë. Se kshu po i bie pra, jo, nuk që nuk duhet të hetohet ai bloku, që nuk duhet të hetohet. Do të bie nga mbrapa, nuk i bie përpara. Po i bie të mu në kokë. Jo, po se po dëgjove këtë gjë. Që politika shqiptare duhet të hetohet për shkak të perceptimit shumë të lartë për korrupsion që ka patur në vit. Po dëgjove këtë nga unë. Dhe për mua, ju vjen po mënyra se si e the që tani problemi është që çfarë mënyra si e thash për masqaro ku e thash? Po ta sqaroj, pra po ta sqaroj. Po ta sqaroj, jam lërë ta sqaroj. Do të hetuar 21 janari. Është e para herë që të lash të flisje 20 minuta pa të ndërhyrë. Po jo, po se po thua gjëra që atëherë, jo. Dëgjoj njëri tu. Ta jap un argumentin o burr. Po të bëj një pyetje më grua. Po pra, si jam burr, jo. Po të jap, po them, jo të thash në kuptimin sem burr, pra. Gjinor të fjalës. Po pra, në kuptimin gjinor, po jam, kalo për te se s'ka sens pjesa tjetër. Shkullaku, po të pyes, ku e dëgjove ti? Nuk e dëgjova nga goja ime që thash një analizim të çfarë çfarë do t'i thuash? Çfarë do t'i them të gjë pra ku dëgjove? Zoti Shkullaku tha deri tani që ka standarde 2 fishta, 3 fishta, 3 me radhë. Bie dakord. 3 fishta se thash. Bie dakord, 2 fishta, dakord. Bie dakord deri këtu. Dhe nuk dhe unë e kam përtit. Po këtë po themi. Po kush ta tha? Ylli, të kam ardhur para 4 vjetësh shumë këtu dhe të kam thënë këtë gjë. A mban mend ke një ulë kur ke qenë atëherë çka ka? Të lutem. Po më po, të themi që ç'kemë të dhe ja kam thënë Yllit në gjithë. Okej, okej. Po biografinë. Jo, shkollat, të lutem. Problemi është jo të lutem, se ky është problem kështu. Tani të thuash që njëri unë mendoj që Spaku, Zoti Rakipi, është i ngarkuar nga ligji për të hetuar të gjithë klasën politike shqiptare, e cila duam apo nuk duam ne,
në kush më shumë e kush më pak ka një perceptim shumë të lartë për korrupsion. Dhe për mua është pak e rëndësishme nga cili emër e nis, por vazhdoj të më shoj idees që nëse SPAK-u do të siguroj prova për cilin do prej tyre, që nga Berisha, Meta, Rama, Velia e tjerë me radhë, bujru më zotëri, ta qëjtë dosin gjuka dhe mbaron. Se kjo historia që ne dhe duam drejtsin, po ndërko, po pa tjetër, ne duhet ta kritikojmë dhe pa tjetër të ushtrojmë presion pozitiv që gjërat e cimë për para. Por ama, SPAK-u i ka doset aty, letë nga të shmoj që është institucion i pavarur dhe me vullnet për të shkuar dherin fundë.